Me imenet majtë zotë, kur filon jeta që të kuptojmë deri kur lejohet aborti? Desha t'ja filloj paraprakisht me shprehjen e gazetës italiane La Stampa, ku thuhej, jemi mësuar ta marrim islamin nga terroristët, por nëse shikojmë rregullat morale dhe etike, është komplet tjetër. Pa humbur kohë për ata që nuk e dinë, në islam janë katër shkolla juridike të njohura që sipas Abu Hamid al-Gazali e lejojnë abortin në këto katër raste. 1. Nëse vën në rrezik jetën e gruas. 2. Nëse vën në rrezik bukurinë, shëndetin e gruas. 3. Nëse vën në rrezik ekonominë familjare. 4. Nëse shtatzania ka ardhur si pasojë një dhune. Me Zotin para, le të shkojmë të shikojmë në dritën e vargjeve kuranore, të thënieve profetike të profetit Muhammed, paqet më e Zotë qomëton, dhe çfarë thot shkenca. Përse ju përket dy rasteve të para, unë nuk e di nëse katër koloset e islamit që kanë themeluar këto katër shkolla kanë marrë parasysh këtë varg kuranor që dua të citoj tani, që gjithsesi i vendos vulën dhe nuk lë vend për interpretim. Kapitulli 2, vargu 233. Nëna nuk duhet të pësoj dëm për shkak të fëmijës. As babai nuk duhet të pësoj dëm për shkak të fëmijës. Pik. Po në të njëjtin varg kuranor thuhet, asnjë shpirt nuk ngarkohet për të mundësive të veta. Ose për ata që nuk e dinë, ditën e gjykimit, gjithsesi do thot, vetja ime, vetja ime. Në kapitullin 12 thuhet, asnjë shpirt nuk paguan për një shpirt tjetër. Tani unë nuk e di ku e nxjerrin të drejtën disa gjykatës, politikan apo klerik që të thonë grave, sakrifiko ti për një tjetër. Përveç nëse gruaja don vet dhe nuk dua të zgjatem më me këta dy pika. Kalojmë tek rasti i tretë, ku thuaj nëse vën në rrezik ekonominë familjare. Tani dikush mund të thotë, unë kam një dylim tokë, mund të ndërtoj 3 shtëpi, nuk mund të ndërtoj një shtëpi të katërt dhe nuk po impenjohem për më shumë fëmijë. Dikush tjetër mund të thotë, riskun e ka ndorë Allahu, i adhurueshmi në Shqip, unë nuk dua të bëj planifikim familjar. Një varg kuranor gjithashtu thotë, mos i mbysni fëmijët tuaj për nga frika e varfërisë. Jemi ne që ju shtim juve dhe ata. I majë Zotë nuk do të dënoj njëri, pse nuk është impenjuar për të bërë shumë fëmijë. Ka lënë vullnet të lirë. Gjithsesi, përsa i përket kohës sa abortit, do i majë Zotë do shikojmë pak më vonë, kështu që ka lënë të kërasti katërt, në rast shtatzanie, si pasoj e dhonës. Pash një klerik që i vinte vështirë, të i përgjigje pyetjes së gazetarës sa lejohet aborti në rast dhune, dhe për dridhej duke thënë konservatorizmi, i jepet prioritet jetës, etj. Letë marim të shembull. Nëse dikujt i teke të dalë të mbjell arat e botës, pronarja saj toke ka të drejt të shkull mbjellin e paligjshme, kur t'i teket, kur të doj. Dhe në rast lufte, nëse nuk ka pas mundësi para në 120 ditve, prap ka të drejt të shkull mbjellin e paligjshme, sepse është mbjellur për të ligjeve që lejoni më ai Zot, dhe askush nuk mund të detyroj, edhe nëse do në të mbaj. Dhe nuk është po themi si mbjellje e grurit, ku i ku stina, konsumohet dhe mbaroj muhabeti. Jo, një, gruas nuk i ik stina, mund të mbjellet kur të doj. 2. Mund të shkaktoj probleme psikologjike, sa herë që shikon këtë fëmijë, i kujton dhunën. Tani, nëse këtyre gjikacve, klerikve, ky klerik ishte jo musliman, por kjo vjen edhe nëse ka klerik musliman që e mendojnë si ai, politikanve, do t'ju ambjell të kush arën në mënyrë të paligjshme, çfarë do t'ju thonë nga vetë tyre? S'ka problem, një trashëgimtar më tepër. Ku që ndonë problemi? Vetëm se në këtë rast do t'ishte trashëgimtar i gruas, sepse nuk ishte mbjellja e tyre. Apo do t'donin ta shkullin të mbjellin që ta mbjellin vetë, arën e vetë. E din vetë gruaja, me çfarë makinerie mbjellet, kur, ku, si dhe me çfarë fare mbjellet. Pik. Tani letë kalim pak të koha. Deri kur lejohet koha e abortit në islam dhe çfarë thot shkenca. Desha të shtoj diçka në lidhje me rastin e katërt, imagjino për shembull në një luftë, çfarë efekti do të kishte nëse një popull merr vesh që mbjellja e tyre nxori filiza. Do të thonin o burra, dalin prapë të mbjellin marat e botës. Dhe ndërsa nëse do t'ju shkullej, do t'ju shkon të kotë. Plus që edhe nëse do të mbaheshin mbjellit e tyre, prapë se prapë do të ketë dy përgjithsi i parat majtë Zotë. Një, që ushtroj dhunë. Dy, që la një fëmijë gjysmë të braktisur. Letë shikojmë se çfarë thonë këto vargje kuranore, të shoqëruara me një thënie profetike, që të mund të kuptojmë faleminderit majtë Zotë, kohën e abortit. Kapitull 23, vargje 12-15.
Po, ne e krijuam njeriun nga një argjile zgjedhur, nga një quintessence argjile. Pastaj e bëm një pikë sperme në një enë të sigurt. Çfarë thot profeti Muhammed, paqja të majë Zotit qoftë mbi të, për këtë etapë, për etapën e parë, sepse thot janë tre etapa para se të frynet shpirti, të tre etapat kanë nga 40 ditë. Dhe kjo pra ka 40 ditë, ku thot është depozitim. Për të marrë një shembull, nëse ne grumbullojmë hekur, gëlqere, qement, qelq, materiale ndërtimi për të ndërtuar një shtëpi, nëse ju hudhëm një ilaç sipër, për t'i prishur, nuk kemi prishur një shtëpi, një jetë. Kemi prishur thjesht material ndërtimi dhe dojmë ajo do shikojmë pak më vonë. Kjo është periudha e parë ku e lejon deri dhe Arabia Saudite marrin e ilaçeve kundër shtatzanis brenda 40 ditëve. Kalojmë tek etapa e dytë. Pastaj e bëm spermën një aderencë dhe aderencën një embrion. Pastaj në këtë embrion ne krijuam kockat dhe i veshëm kockat me mish dhe u bën etapa e tretë në 120 ditë. Vini re se çfarë ndodh tani. Dhe në vimësi e transformuam në një krijesë tjetër, e transformuam në një krijesë tjetër. Si ne e shpjegon sa një profetit Muhammed paqja të majë Zotit qoftë mbi të, këtë fazë, thot pas 120 ditësh, i majë Zot dërgon angjëllin, që kryen katër akte, i shkruan kur do të vdes, çfarë jetë do të ketë, ku do të përfundoj në xhenet apo në xhenem, dhe i fryn shpirtin. Po çfarë krijese ishte para kësaj, sepse thuhet u transformua në një krijesë tjetër? Le ta ilustrojmë me disa shembuj me Zotin para për ta kuptuar më mirë. Ta zëm se është një skulpturë dhe diku çfarë mi më thot, po skulptura është e gjallë. Po, por është si virusi, që nëse nuk futet në një qelizë të gjallë, as nuk mbjeton dot dhe as nuk shumohet, por nuk ka një shpirt më vete. Është i gjallë sepse është futur në një trup të gjallë. Ka marrë formën, por akoma nuk i është dhënë shpirti më vete. Do e majzë, do shukëm dhe ca shembuj më vonë. Edhe këtu i del përgjigja edhe një imami, të cilit ja merrin parasysh një ndër grupacionet e islamit, grupacioni Shia, ku pyetje se a ka ruh, a ka shpirt në embrion për gjatë etapave që i ndodhin këti embrioni, dhe i kështë thënë, po, për ndryshe si do të ndodhin ato etapa, ndodhin sepse ka ruh grueja, ka shpirt grueja. Është e gjallë gruaja. Ja pse ndodhin, por jo se ki embrion ka shpirt më vete. Dhe dojmë ajë Zot më vonë do shikojmë edhe se çfarë thot shkenca. Për ata që nuk e dinë, fjalët e majë Zot është mbi çdo fjalë, fjalë e profetëve është mbi çdo fjalë njeriu. Dhe profetit majë Zot, paqja të majë Zot qoftë mbi të, sa shpirti i frynet pas 120 ditëve. Le të marrim edhe këtë shembullin tjetër. Nëse këtë kalli gruri e presim para 120 ditëve, gruaja nga ku mbiu kjo bim do të ringjallët, do të rikrijohet. E thamë në një video tjetër, se cili për nesh, ka farën e vetë në trupin e vetë, të kërbishti. Ndërsa embrionët, që kishte në barkë, një embrion apo më shumë, nuk ishte pjekur fara dhe nuk ishte fryrë shpirti, nuk ishte një jetë më vete, nuk ishte regjistruar një jetë më vete nga e majzot, dhe nuk do të rikrijohet kush, para në 120 ditve. Ndërsa, pas 120 ditve, edhe nëse vdestash gruaja, bashkë me embrionët që kishte në bark, përveç gruas, edhe këta embrionët do të rikrijohen nga e majzot. Sepse ishte pjekur fara pas 120 ditve, do e majzot do shikojmë se çfarë thot shkenca, dhe ishte fryrë shpirti, i majzot e ka regjistruar krijesë më vete. Ditën e ringjalljes do ta rikrijoj. Si që e abortoi grua, si që e abortoi gruaja, si që nuk e abortoi. Le të marrim edhe këtë shembullin tjetër. Ky kompjuteri është ndërtuar edhe për të shkruar. Ka opcionet e veta, shkruan, por nëse unë nuk e shpëtoj, nuk e regjistroj shkrimin, nuk është një krim tari më vete. Nuk është regjistruar, po themi, as tek USB-ja dhe as tek hard diski, që për ne e thash në një video tjetër, është kërbishti. Nga ku edhe nëse fshinjet, po themi, nga USB-ja, ose prishet kompjuteri, mund të rekuperohet ku nga hard disku krim taria që ishte regjistruar. E njëta gjë edhe për njeriu. Pasi frynet shpirti, quhet i jetë më vete. Regjistrohet dhe do të rikrijohet. Po çfarë thot shkenca? Duhet të fusë një tabelë në lidhje me shtetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku pash që disa shtete e lejojnë për herë abort. Disa shtete nuk e lejojnë asnjëherë.
Disa shtete e lejojnë pas disa javësh, ndërsa më bëri përshtypje që disa shtete të tjera nuk e lejojnë pas një farë kohë dhe kjo kohë është pas 120 ditëve. Për termin e njohur, fetal viability, do me thënë në kuptimin që nëse heqet embrioni nga gruaja pas kësaj kohë, mund të jetojë në mënyrë të pavarur, rreth 55% të rasteve, dhe kjo tregon që shkenca i ka shkuar afër asaj që ka thënë më i Zot, dhe edhe diçka tjetër shumë interesante ku thuaj deri në 120 ditë për sa i përket farës, deri në 120 ditë embrioni formohet plotësisht, pastaj nuk i ngelet vetëm se të rritet. Dhe nëse nxirret para kësaj kohe, nuk mbijeton ose do të ngeli i gjymtyrosur, se i majzot mund t'ja dërgoj shpirtin edhe në një inkubator, po pastaj do t'ishin përgjegjës ata që u bën sebeb të mbajnë në jetë një krijesë të gjymtyrosur. Mund të reflektojmë duke parë këtë tabelë edhe në një diçka, shkenca është një. Ky shtet është një, si ka mundësi disa lejojnë për herë, disa asnjëherë, disa pas disa javësh, disa jo edhe pas disa javësh. Shikoni tani tabelën e shteteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që po flisja më sipër, dhe referencën që disa shtete nuk e lejojnë pas 120 ditëshit, pas disa javëve, si pasojë asaj që thash fetal viability, e keni po në këtë foto. Ndërsa atë që thash deri në 120 ditë formohet, po themi piqet fara, formohet plotësisht embrioni, është referenca italisht dhe do zoti dua ta fus te komentet. Faleminderit më zot, e kam shkruar në këtë libër dhe e thash edhe në një video tjetër, sepse pash edhe nga shtetet muslimane disa zgjedhin shkollën Hanefi, nga shkollat juridike që përmenda, disa Maliki, disa Shafia, disa Hanbeli. E pat? Ndryshimet mes shteteve në të njëjtin shtet, por edhe ato që thash, fetal viability. Njeriu kur del nga natyra e pastë që na ka dhuruar Maj Zot, i zgjedh si fen, si ritet fetare, si gjithçka në lidhje me jetën e vet, sipas karakterit. I Maj Zot na mbajt në natyrën e pastë që na ka dhuruar, në të gjitha drejtimet. Amin. Dhe gjithë njerëzimi, edhe ato gjykatës, ata klerik apo politikan, po para të Maj Zot do dalim. Prandaj duhet marr përbazë ligjit Maj Zot. Dhe si ka mundësi i ki Muhamedi o buridheu ti paska di gjithë këto gjëra? Para 120 ditëve, pas 120 ditëve. Për ata që nuk e din, për vargu që përmenda, për vargun tjetër kuranor, ku thotë Maj Zot, ju krijuam në barçet e nënave tuaja, në tre errësira, apo në vargun tjetër kuranor, ku thotë ju krijuam nga një diçka e papërfillshme, një quintessence sperme, kanë pranuar Islamin Maurice Bucaille, francez, profesor Moore, kanadez, duke thënë Muhamedi nuk i ka pasur këto aparatura. Nuk mund t'i dinte. Këto mund t'ja këtë thënë vetëm krijuesi. Dhe krijuesi nuk merë parasysh arogancën e askujt, që mund thot pa ishte arab, nuk ishte amerikan, nuk ishte indian, kines apo shqiptar. Ku në fakt vetë arabët, thonin atë, po pse nuk ja ka dhënë shpallën i majzut dikujt nga Paria e dy qyteteve, Mekës apo Medinës, në Arabinë Saudite, dhe si jo këtën përgjigjen i majzut, po në Kur'an, thot i majzut e din më mirë se ku të dërgoj mesajin e ti, dhe gjithë shka tjetër. Ata, që hinë të gjenë me vendimet e të majzut, nuk ja ka një denë fare se kush është zoti. Sepse e pam, po të ishin të sigurt, do marrin një qëndrim i njëjti shtet. Jo. Dhe këtu dalim edhe tek një përgjigje tjetër, kur thash për kuintesencën e spermës, diçka e papërfillshme, pra ata që nuk e din, në 1 miliard e sa, vetëm një spermatozoid shkon dhe depozitohet në mitën e gruas, 2-3 në rast shumë njakësh. Pra i bika që ne pas këmi mbyt me miliarda fëmijë te këta spermatozoide që nuk janë infiltrua, që nuk kanë zënë vend në mitën e gruas. Për ata që pretendojnë që gjasë më kemi fëmijë që në shpinë, fare burit ka fëmijë, fare gruas ka fëmijë, jo, është qesharak. Duhet bashkohen 23 kromozomet e të gruas dhe të burit që të dalë një fëmijë. Thamë thjesht është depozitim material ndërtimi. Pik. Dhe askush mund thotë po Jezusi ka lindur pa baba, se kemi rastin akoma më eklatant, ato të Ademi, që ka lindur edhe pa nën. Marim një shembull, sikur themi ky telefoni, është ndërtuar pa fabrik dhe pa lëndë par. Ndërsa një telefon tjetër, me fabrik, por pa lëndë par. Ne po flasim për normalitete. Dhe në normalitete, du të bashkohen të dy farat, e burit dhe gruas që të ketë fëmijë.
edhe në rast masturbimi nuk është kjo tema lejot apo s'lejot, nuk është se kam mbytur ca fëmijë. Sigurisht mua nuk do të më pëlqente që dikush shkon ta pres këtë grurin para vaktit kur jam lodhur, jam djersitur, edhe pse i majë Zot nuk lodhet, nuk djersitet, nuk e kap kotja, nuk e zëgjumi se është Zot ai dhe askush i ka cilësitë e tij, por prap se prap nëse abortohet pa motiv, nuk do t'i pëlqente të majë Zot. Që dikush prish një vepër të tij pa motiv. Dhe shkenca kur nuk mund të shikon me saktësi se kur hynë shpirti dhe kur del shpirti. Pra atë në i ka tregua e majë Zot. Që ne mos kemi mundësi ditën e gjykimit të themi nuk e dinim, nuk na patë informuar. Jo, na ka informuar për gjithçka hollësisht. Siç na ka informuar për shembull se kur futet shpirti tek fëmia, në barkun e nënës, apo pasi ka dalë nga barku i nënës. Kapitull 21, barku 91, ku thuhet për nënën e Jezusit që ofrin shpirtin atë. Edhe jo pasi doli Jezusi, paqet më ajo që më thon, Isai. Dhe kjo vlen për gjitha nënat që nga Ademi i ofrin shpirti e për gjithë njerëzit në vijim. Dhe më bëri përshtypje që në kapitullin 19, ku flitet po për nënën e Jezusit dhe Jezusin, për ngjeljen shtatzën, nuk flitet si u dha shpirti. Në kapitullin 21 thuhet që u dha shpirti. Si për të na thënë para shtatzania, pastaj i frynë shpirti. Dhe edhe diçka tjetër më bëri përshtypje në vargjet kuranore që flitej për shtatzanin e nënës Jezusit në kapitullin 19, një ndër vargjet ka numrat 19:21, vargu që na tregon se mirë si frynë shpirti ndërsa është në barkun e nënës vet, ka numrat 21:21, të njëjtët numra vetëm se ndryshojnë pozicionet. Pastaj hebreu musliman Gabriel Mandel në përkthimin e tij në italisht sjell edhe radhën e zbritjeve të surave të Kuranit. Dhe edhe si radhë, kapitulli 19 kishte zbritur para kapitullit 21. Por a e lejoni më Zot kaq lehtë abortin? Kemi dy raste që na fletin më Zot në Kuran, në rast divorci 1 dhe në rast se vdes burri. Për rastin e parë thuhet që gruaja duhet të presë deri 3 muaj për të parë nëse është shtatzën dhe nëse është shtatzën vini re. E urdhëron burrin i më Zot që ta marrë në shtëpinë vet nëse don gruaja, t'ia hedh gjitha shpenzimet dhe këto me qëllim edhe që ndoshta të ripajtohen dhe të evitohet divorci, sepse po presin një fëmijë bashkë, pastaj nëse gruaja nuk don dhe nuk don as që të mbajë fëmijën, ia lën der burrit fëmijën. Dhe nëse burri don që ky fëmijë të ushqehet me qumsht, duhet ta paguajë gruan. Nëse don gruaja, nëse nuk don, duhet gjej një grua tjetër me pagesë që t'i jap qumsht fëmijës. Dhe në rastin e vdekjes së burrit 4 muaj e 10 ditë. Një tjetër mrekulli shkencore, kjo dojë majë Zot, dua ta fus referencën te kometet, ku kanë parë, edhe pse rallë, një në 517 herë, mund të zbulohet shtatzani pas kësaj kohe. Edhe në këtë rast, shpenzimet i heqen gruas nga pasuria e burit, që prap, nëse nuk don të mbaj fëmijën, ja lënë në derë familjes së burit. Ke frikë ti tregosh ligjet e islamit gruas. Ndela është prej e famshme presidentin dytë, të shtetit islam, Omerit, që shkoi i tha profetit Muhammed, paqet më Zot, që më thon, ta përkthejmë popullorshe, o i dërguar i Zotit, sa ishim në Mekë, nuk ju dëgjoj zëri grave tona. Tani që kemi ardhur në Medinë, dhe jo vetëm sepse në Medinë ishte një mentalitet tjetër, por sepse po përfitonin nga ligjet islame që po zbriste i më Zot në Kur'an. Tani thot, po duan me na hipën shpinë. Ta kthejmë popullorshe. Sigurisht, duhet t'ia tregojmë. Ato që thotë më Zot grave në Kur'an, duhet ta lexojnë edhe vetë. Nuk vjen e keqja nga zbatimi i ligjeve të majë Zot, kur jo. Përkundërzi, pra nuk ju thaj majë Zot, me që u divorcua, me që vdiq burri, aborto pa problem, martohu shpejt me një tjetër, jo, ka një afat. Nëse pas këti afati s'ka shtatzani, thotë majë Zot, është e lirë të bëjsh të doj me vetën e vetë, si pas mënyrave të mira. Dhe gjithashtu për ata që nuk e di, në Kur'an thuhet që i majë Zot ditën e gjykimit, do i pyes vajzat që varroseshin para islamit të gjalla, pse ishin vajza, por edhe për nga frika e varfërisë, duke ju thonë pse u mbysnin? Dhe askush mos preokupohet, sa mund të bëjë më Zot fëmijët që të flasin, ai mund të bëjë gjithçka. Kemi rastin e Jezusit prap, Isait paqet më Zot shumë të, ku i më Zot i mundsoi të flas i sa po lindur, duke mbrojtur nderin e nënës vet. Madje un kam dëgjuar që me profetin tjetër Jahja, ndërsa ishin në barcit e nënave të tyre, komunikonin me njëri tjetrin. Nëna Jezusit e kishte teze nënën e Jahjas. Dhe kur vizitonin njëra tjetrën, këta dy komunikojnë me njëri tjetrin. Nëse është e vërtetë kjo që kam dëgjuar,
Ndërsa ajo që Jezusi, pa që të majzohë që me tënë, ka foljur i sapolindur, për të mbrojtur ndejnë e nënës vetë, e të regoni majzohë në Kuran. Kjo është provë. Nuk ekzistojnë pamundrat për të majzohët. Dhe për të përmbyllur, dalim të pyetja e madhe. Kur fillon jeta? Që ti përgjigjemi kësaj pyetje, mund të nëndimojnë përgjigjet e disa pyetjeve të tjera. Çfarë pyetesh? Kur mbaron jeta? Kur mbaron jeta? Kur vdes njeriu? Kur vdes njeriu? Kur i del shpirti? Pra shpirti pas ka lidhje me jetën e njeriut. Përderisa mbaroka kur del shpirti, pas ka filluar kur i është futur shpirti. Këti njeriu, dhe tham shpirti i futet pas 120 ditëve. Dhe tani shikoni këto mrekullitë të tjera, faleminderit majt Zot, i lash për më vonë vazhdimin e vargjeve kuranore që përmenda më sipër, ku thuhej, ku përmendeshin etapat e zhvillimit të embrionit në barkun e nënës. Për te faktit që thuhet qofti lavdruar Zoti, lavdi Zotit më i mirë krijues. Si vazhdojnë vargjet kuranore, thuhet, pas kësaj, po, ju do të vdisni. Pra i majt Zot nuk tha, e bëm një pikë sperme në njën të sigurt, pas kësaj, po, ju do të vdisni. Jo, as nuk tha, pas te e bëm sperme një aderens dhe aderens një embrion, pas kësaj, po, ju do të vdisni. Jo, dhe as nuk tha, pastaj në këtë embrion ne krijuam kockat dhe i veshëm kockat me mish. Pastaj po, ju do të vdisni. Jo. Tha, dhe në vijimësi e transformuam në një krijesë tjetër. Pastaj thot, pastaj pas kësaj po, ju do të vdisni. Pse? Sepse tashmë i është dhënë shpirti. Është krijesë më vete, është regjistruar krijesë më vete dhe pas kësaj po, do të vdesë. Nuk mund të ishte kur, Kurani, fjalë njeriu, duket që është fjalë Zoti. Kur nuk mund të kishte fjalë njeriu këtë precizion, dhe shikoni si vazhdon. Thot, pastaj në ditën e ringjalljes, do të ringjalleni. E jashtë zakonshme. E thamë, është pjekur fara, që ta ringjallësh, du t'i kesh farën. Dhe, du t'i jetë fryrë shpirti. Duke mos u bëri bezdishëm, desha ta ri përsëris, 40 ditë e para, lejot lehtësisht nga gjitha vendet islame. Por pas 120 ditëve, nëse abortohet në mënyrë të paligjshme, është problem. Se pastaj i majë Zotë edhe këtën, do e ringjallë, do e rikrijoj, dhe do e thotë, pse të mbytën? Fëmijët nuk janë lodra, ku të ngjizësh dhe të abortosh, pa motive dhe pa pikë përgjegjësie. Por edhe, i pa më rastet fare mirë, kur e lejon i majë Zotë. Edhe kohën.